Shqiptarët janë aq të lodhur dhe aq të zhgënjur për sa i përket situatës politike dhe me klasën politike mbi gjitha, dhe ne protestën e 27 janari do të jetë një protestë paqësore. Në fakt, në imazhin e shqiptarëve është shkruar gjithmonë ideja e protestave të dhunshme, duke pas parasysh që dhunën në protesta e solli Zoti Rama në 21 janar, i cili patim ishte shembulli më i keq për të treguar se si protestohet. Protesta e 18 dhjetorit ka qenë një protest shumë paqësore. Mendoj që policia dhunoi disa gra dhe vajza, të cilët normal njerëzit irritojnë. Dhuna nuk është nga njëra anë, dhuna vjen kush e provokon, dhe policia duhet të jetë shumë e kujdesshme për të mos provokuar qytetarët. Dje opozita u tregua mjaft e përgjeshme dhe serioze, pavarësisht se majoranca mundohet ta quajë si një kartë politike. Ne kemi qenë sinqert, dhe jemi sinqert në propozimet tona, nuk kemi absolutisht asnjë lloj karte politike që mund ta përdorim. Ne duam që të zbatohet reforma në drejtësi. I vetmi njeri që e ka kapur reformën në drejtësi dhe e ka përdorur reformën në drejtësi për interesat e veta është Zoti Rama.